Okay, I think that the picture Mendoj is se pamja është e qartë. Relativisht Zoti Kılıçi po bën më mirë. Nga njëra anë, nga ana tjetër, Zoti Veliaj duhet të kujdeset për pjesën e cilësisë së strukturës së votuesve të tij, sepse humbet jo të gjitha, por një përqindje të vogël, por është e dukshme që thelbi i votuesve të tij, sepse pjesa e gjelbër e errët është në reduktim. Dhe në fund do doja të thoja që kini parasysh që kur përdorim pyetjet me shkallë, pra ato që nuk e njoh, nuk e di që është pjesë e pyetjes, thjesht vetëm e pyesim në shkallë. Dhe e fundit është grafiku 18, ku shikoni cilat janë përqindjet për Zotin Kılıçi midis grupeve të moshave. Ka një hyrje të vogël tek Zoti Kılıçi që mund tjetë për strategjin e ti, sepse të rinjt nuk gjenë atë në televizor, pra duhet ta përmirësoj komunikimin e ti dhe strategjin e ti në internet ose në median sociale e të tjerë. Prandaj, ok, edhe kjo mund tjetë një alternativë. Zoti Burafa pa për para ka avantaj velia e gjithin televizor. Moshat a i ka për të rekuperuar. Te media, ne edhim si është media Shqipëria dhe edhim sa mund të rekuperojnë. Që ju sini dakord, por që... Mund të përdori rjetet sociale, thot, profesor Mavros. Që nuk ka pse të mos i përdori, nëse mediat nuk i janë.